janë para një murali që bënë në hyrje të qytetit të tyre 5 vjet më parë. Japon shumë shirin që zgjodhën për të vizatuar Shqiprinë e Madhe, me që u kushtoi me një vjet burg dhe 20.000 denar dënim në para. Valon Kurtishi thot se kohrat kanë ndryshuar. Tani si pas ti, edhe thirjet për vrasje të shqiptarve nuk ndëshkohen. Më thanë, këto kemi të bëjmë me standarde të dy fishta. Kemi një rast në situatë ku kemi një vzatim, apo një mural, një grafit, si do quheni, që ka të bëjmë me një flamur historik, me një diçka të bukur dhe jo urejtje ndaj dhe një etniciteti tjetër. Dhe në anën tjetër e kemi një afërsaj, do me thonë, kemi mbishkrime të ndryshme që gjallin urejtje ndër etnike, do me thonë ato të zakoshme të vdekje për shqiptarët e kështu me radhë. Dhe në rastin e parë kemi dënim dhe marje në përgjigje gati një vjet rresht, dhe në rastin tjetër nuk kemi kurrë hiç. Do të thonë as dënime, as ngritje penale, pa dije ndaj dikujt apo dënimi dikujt e kështu me radhë. Rinor Slova tregon arsyen se pse e krijuan këtë vepër dhe si u devijua kuptimi. Kemi dënuar për atë hartë që do të tregon harta ku festohet dita e flamurit, ku jetojnë shqiptarë dhe festojnë atë ditë të flamurit. Por fatkeqësisht shteti këtu në Maqedoni e mori në një drejtim tjetër, kurse duam të nxisim urrejtje ndër etnike apo ndër fetare, siç jemi edhe të dënuar për këtë lëndë. Në Shkup ndërkaq në parkun e qytetit gjendet një mural për Maqedoninë e Madhe. Pak metra më poshtë, shumë grafit me porosi politike rrin tash sa ditë pa u fshirë nga autoritetet. Ministri i Policisë në detyrë Agim Nuhiu thot se kanë angazhuar ekip për të gjetur tifozat e urrejtjes ndër etnike. Ministria e Punëve të Mbrendshme, pra e saktësuar edhe një herë, që i përcjell të gjitha këto çështje edhe në raport me grafitet të cilat kanë përmbajtje të gjuhës së urrejtjes, sepse këto gjuhë të urrejtjes mund edhe të shkaktojnë veprime dhe krime nga urrejtja, prandaj ne i kemi angazhuar shërbimet që të grumbullojnë të gjitha informacionet dhe eventualisht kryerësit të përgjigjen përpara drejtësisë. Me ligj për pastërti publike, neni 17 ndalon që në objektet publike të vizatohen grafite ose parulla. Personi fizik që kapet duke vizatuar grafit mund të dënohet 50 euro. Këtë vendim mund t'ja shqiptoj vet polici ose ndonjë inspektor komunal.